Trokitja gotave, urimet e shumta dhe atmosfera festive shumë gjyrshe është pjesë e pandare muaj dhjetor, e që kur urzohet këtë mbrëmje. Urimet bëhen të veçanta në ndërimin e viteve dhe si për herë ky është momenti kur të gjithë nxitojmë të bëjmë zgjedhjen më të bukur. E si çdo vit për këtë gjë ka menduar televizioni TV1 Channel, i cili ka përgatitur një program të pasur festiv që nis në orën 21:31 dhjetorit, ku pas përmbledhjes së puntatave më të mira të tatokim, në orën 22 nis programi festiv me zërat më të mirë të skenës, mjeshtrin e madh Bujar Çamili, Artiola Toskën, Mukades Shangën, Adnan Balën, Hajro Pepën, Orjeta Kejlajn, Klodiana Vaten, si dhe humorin e estradës profesioniste. Një realizim këj TV1 Channel, që të t'ju mbajtë në mbërthyrë në ekranin tonë. Në ratë e parë, unë duhet të falenderoj sinqerisht me gjithë zemër dhe gjithë stafin të ujë drejtuës me në krye drejtorin të ujë simpatik mundin, gjithashtu dhe Sokolin, që keni qenë në krye të kësaj punë, Bebin, qysh në kangën që ju keni kënu vetë ju gazetarët, edhe deri tek programi i vitit të vizionit që facet natën e vitit 3. Jam shumë i gëzuar, shumë i lumtur që marr pjesë kësaj rally, ishte krejt ndryshe, ishte me të vërtet një program tepër artistik, shumë i bukur. Them se do të marrim një notë, me të vërtet një notë jashtëzakonisht mirë, sepse për këtë jam shumë i bindur, duke pas parasysh programin, çfarë u transmetu, çfarë u këndu dhe cilët këngëtar morën pjesë. Kjo ka shumë rëndësi. Për mua është kënaqësi sepse vi, siç thot kënga, vi si në shtëpinë time. Gjithmonë sa herë vin Shkodër, edhe ndjej shumë kënaqësi, shumë mikpritje, shumë dashamirësi dhe shumë fanca i kam Shkodër. Përsa i përket kësaj ftese, e prita me shumë kënaqësi, sepse është shumë mirë edhe do desha ta përgëzoj para Bujarin, por edhe televizionin tuaj, për këtë organizim kaq të bukur, sepse ka nevojë dhe njerëzit natën e vitit të ri të gëzojnë edhe të shikojnë sigurisht këngëtarët që preferojnë edhe këngët që i pëlqejnë shumë. Kënaqësi e veçantë edhe për mua që marr pjesë me këtë koleg mrekullueshëm. 2018 me angazhime të tjera, besoj, por edhe me këngë tre. Patjetër, kena menduar edhe për 2018, kismet më kanë shnosh në rrallë, por mas andaj do të bëjmë këngë, do të bëjmë koncerte, do të bëjmë më të mirën e mundshme për qytetin tonë dhe për veten tonë. Një mbrëmje shumë e bukur, shumë e veçantë, sinqerisht është një mbrëmje më të veçantë që ne kena bënë në vite. Është kënaqësi edhe privilegj në fakt që të jem pjesë e këtyre, të jem mes me këtyre artistave. Gjithçka zhvendoset më pas në ditët e parë të vitit të ri, në datat 1, 2 dhe 3 janar. Mes të përzgjedhurave vijnë premierat si Komedia Lumturinë në Fukarallëk, Gëzim Kryja Show, Surpriza e të tjerë. Mbrëmjen e 2 janarit vjen ekskluzivisht Besioni Show me emrat më të mirë të muzikës moderne, Eni Koçi, Ronela Hajati, Surpriza, humor dhe shumë të ftuar të tjerë. Nata Anika i Mërturit vjen mbrëmjen e 3 janarit, ndërsa koncerti me emrat më të mirë të muzikës së Malit të Zi vjen në 4 janar në orën 21. Për fëmijët gjithashtu do të vinë gjatë ditës programe të veçanta, ndërsa nuk do të mungojnë përmbledhjet e më të mirave ndër vitet e estradës profesioniste të qytetit. Ndaj nuk do të keni asnjë arsye që këto ditë të magjishme mos t'i ndani me TV1 Channel, duke pritur 2018-ën e duke shpresuar për ditë më të mira për të gjithë.